Të nderuar shikues, para fundit edhe një njoftim. Në orën 3 të mëngjesit, fillon llogaritja dimërore e Kosovës, me çrast e kohës, më falni, me çrast akrepat e orës lëvizin një orë prapa nga ora 3 në orën 2. Llogaritja dimërore do të zgjasë deri në javën e fundit të marsit të vitit të ardhshëm, kur fillon llogaritja verore e kohës. Ndryshimi i kohës në Evropën perëndimore u vendos në fillim të viteve 1970 me arsyetimin se më të zgjatë dita. Mundsohet kursimi i energjisë elektrike, rritet produktiviteti, përmirësohet përshtatja e njerëzve dhe dita e punës bëhet më efikase. Të nderuar